Përshëndetje dhe mirë dita dhe mirë se keni ardhur në emisionin Kendi Ekspertit. Do të jemi sot në rubrikën Administratorit, ku do të kem të ftuar në studio një vajzë nga Bashkia e Tiranës, e cila është specialiste në bashkëpronësi. Unë do të përshëndetem menjëherë me të ftuarën time, me zonjën Blerta Nure. Përshëndetje dhe mirë se keni ardhur. Ju falenderoj për ftesën Valbon dhe ju uroj sukses për sezonin e dytë të emisionit. Të falenderoj edhe kënaqësi të të kem në studio. Do flasim pak për sa i përket bashkëpronësisë, gjithashtu ne do të jemi në bashkëbisedim me teleshikuesit, të cilët do të bëhen pjesë e emisionit tonë. Ju jeni sot këtu për t'i dhënë përgjigje të gjitha pyetjeve të cilët qytetarët kanë për sa i përket bashkëpronësisë për administratorët të mbi të gjitha. Megjithatë, le ta hapim bisedën për ditën e sotshme, do flasim pak për fondin e komunitetit. Ç'është fondi i komunitetit, Blerta? Atëherë do doja të informoja dhe besoj se është informuar publiku. Fondi i komunitetit ka filluar që në vitin 2017, që janë bërë aplikime. Por kushti kryesor për të aplikuar për fondin e komunitetit duhet që administratori duhet të jetë aplikues i cili është i certifikuar nga Bashkia e Tiranës dhe është i regjistruar në librin e administratorëve pranë Bashkisë të Tiranës. Sigurisht duhet patjetër të ketë dorëzuar edhe kontratën tip që është e nënshkruar nga kryesia e pallatit dhe administratorit. Atëherë, në momentin që këta duan që të bëjnë një aplikim për fondin e komunitetit, duhet që të kontraktojnë një firmë ndërtimi për të nisur një plan, projekt, në lidhje me llojin e projektit që ata duan të bëjnë në pallatin e tyre, sepse kemi disa lloje projektesh që kanë të bëjnë me mirëmbajtjen e fasadave, ku përfshihen lyerjet dhe suvatimi i fasadave të jashtme, si dhe ndryshimi i brendshëm i strukturave, për shembull për persona që kanë nevojë që janë me aftësi të kufizuara. E kuptova, shumë e qartë. Tjetër, di që keni bërë ndërhyrje tek pallatet tek Don Bosco, tek njësia numër 5, tek njësia numër 9 dhe në Allias. Edhe në Allias. Po, dhe besoj se qytetarët, banorët e pallatit janë tepër të kënaqur, sepse është dhe keni pasur fluks kërkesash mbi të gjitha. Po, sigurisht ka pasur një fluks. Por kjo kërkesë, në rastin e aplikimit, mund të bëhet në një sit bashkiake, përkatëse, dhe në momentin që Komisioni i Vlerësimit të Aplikimeve bën përzgjedhje në bazë të disa kritereve, do të shpallet fituesi në website-in e Bashkisë Tiranës. Aty do të informohen se kush do të jetë fituesi i Mirë, do prekim pak për sa i përket lëvizjes së mbjelljes së pemëve, një iniciativë e cila është ndërmarrë nga Kryebashkiaku i Tiranës, di që kohët e fundit ka rifilluar kjo lëvizje, së fundmi pritet që të fillojë kjo nismë e kryetarit Bashkisë Tiranës, deri në këtë moment e ka qenë goxha e përkrahur dhe unë do t'i bëja thirrje qytetarëve të cilët nuk kanë pasur deri tani mundësinë e bashkëpunimit me ne, të bashkëpunojnë bashkë me administratorët e pallatit të tyre për të mbjellur një pemë në hapësirat e tyre të përbashkëta, siç janë sheshet përpara pallatit, apo në ndonjë hapësirë tjetër ku mundet të mbjellet. Të mbjellet ajo pemë. Mirë, do kalojmë tek telefonata e parë për ditën e sotshme së bashku. Ju presim së bashku në studio. Përshëndetem pa humbur kohë me telefonuesin e parë. Përshëndetje. Alo, përshëndetje. Zotri, mirë se erdhët në studio. Një pyetje kam për administratorin. Patjetër, cila është pyetja juaj, zotri? Banoj tek pallati Çapvet, te pallati Çepan 07. Edhe kemi zgjedhur administratorin. Edhe zonja e di shumë mirë. Edhe nuk na dozon çelësat e depozitave të ujit i zoti i pallatit. I zoti i pallatit. Kemi bërë kërkesë në bashki, në polici bashkiake, polici të rendit, edhe nuk kemi gjetur asnjë zgjidhje. Vjen bashkia, jo më lak para 10 ditë ka ardhur përfaqësuesi i bashkisë këtu. Edhe s'ka bërë asnjë gjë. Përkundazi mori dhe ca ofendime dhe iku. E kuptoj. Zotri, kam ja 2-3 pyetje, po ka dhe Blerta pyetje. Zotri, duhet të pyesja nëse administratori juaj ka lidhur një kontratë me kryesin dhe është i certifikuar nga Bashkia e Tiranës? Patjetër. Atëherë, në momentin që ai është i certifikuar, i lindet drejta që të ketë akses në depozitat, por duhet të bëja edhe një pyetje, nëse ju ndërtuesi juaj, ai ka shitur apartamentet, domethënë ka bërë akt shitjen për 1/3 e apartamenteve në objektin që ju jetoni?
janë të gjitha apartamentet e shqitura. Dhe ai bën rezistent, do më thënë bën rezistencë dhe nuk lejon që ju të keni akses në depozita. Po. Atëherë, ai i mban të paktën, e bën pastrimin një herë në vit apo dy herë? Jo. Atje lëvon miu si ku jemi në kanale. Si duhet veprojnë në tilla raste, Blerta, banorët e pallatit kur nuk kanë një dakordsi me pronarin e pallatit? Në këtë rast duhet patjetër që ne të shkojmë dhe ta verifikojmë si rast, sepse duhet të shohim duhet ta shohim situatën nga afër. Po, zotëri. Keni ardhur të paktën 30 herë dhe asnjë gjë s'keni bërë. Atëherë të bashkëpronësisë gjithmonë? Ne kemi ardhur. Po flasim apo keni bërë ndonjë ndërhyrje, keni kërkuar instancat e policia tjera? Bashkiake apo ju kemi ardhur ne si drejtoria e bashkëpronësisë? Jo, kemi dërguar shkresa në polici. Në polici bashkiake, përkundër dhe vjen policia bashkiake, me një 10.000 lekë si qenë kur edhe ikën. Atëherë, duhet dia zotëri, nëse shkresat janë bërë individualisht, apo i ka kryer administratori juaj? Janë bërë administratori në bashkëpunim me bordin. Kuptoj. Mirë, ne do ta prekim nga afër me djemt dhe vajzat e task force-s Bashkisë së Tiranës, së cilët merren me bashkëpronësinë, ndoshta dhe vetë personalisht do të vinë në zonë. Do ta shikojmë nga afër pse jo të bëjmë të mundur dhe të komunikojmë me pronarin e pallatit për ta parë se si është situata dhe për të folur me administratorin. Unë zotërinë e falenderoj shumë për telefonatën. Do të interesohemi për këtë çështje, po. Për këtë çështje mund të shkojmë të takojmë ndërtuesin e pallatit personalisht dhe të dim arsyet sepse zotëria nuk i lejon, nuk jep akses në përdorimin e depozitave kur ai ka të shitur gjatë. Patjetër, pallatin. Dhe do ta pasqyrojmë këtu në këndin e ekspertit. Do më pres telefonatën tjetër në këtë moment, një tjetër pyetje për sa i përket administratorëve të pallateve të qytetit të Tiranës. Do doja të dija se cila është pyetja e radhës, e më pres telefonatën në studio. Përshëndetje. Përshëndetje. Zonjë, mirë se erdhët në studio. Ju uroj për emisionin. Ju falenderojmë. Ju na telefononi nga nga qyteti i Tiranës. Nga cila njësi më telefononi? Njësia administrative 7, rruga Myslimshyri. Po. Pyetja juaj cila është? Tani unë para 15 ditësh. Po. Kam para 15 ditësh kam pas një problem. Po. Me një banor të pallatit. Po. Jam drejtuar te administratori pallatit, i cili është i licencuar. Dhe më ka pasi kemi marrë në telefon zotërinë se nuk banon bet aty i ka dhënë me qira, ai nuk na është përgjigjur. Ju drejtova me një shkresë, njësisë zyrave të bashkërisë vendore, dhe ata i këshin përcjellë në njësinë bashkiake 7. Erdhën zonja inxhiniere me gjithë një tjetër, e pa ndëmin që ishte bërë, i telefonuan zotërisë që më ka bërë dëmin, edhe ai tha unë nuk jam aty, po të doja jo, le ta rregulloj, unë s'kam lek. Kam një pyetje, administratori i pallatit tuaj, çfarë mund ta dim se cila ka qenë kjo prishje me komshiun, çfarë dëmi ju ka bërë? Më ka bërë prishur tavanin, pra. Ju ka prishur tavanin, ndërkohë administratori i pallatit është interesuar me sa thatë për këtë çështje, por nuk është. Po. Ai e ka çuar madje kërkesën në njësinë bashkiake. E kuptuam. Si kemi Blertën të ftuar në studio, do i bëj një pyetje tani në këtë moment dhe dëgjojmë së bashku si procedurën e tilla raste kur kanë konflikt ose kur komshiu, banori tjetër i prish terracën, si zgjidhet kjo, Blerta? Atëherë zonjën na falenderoj për telefonatën. Doja të thuaj që zgjedhja e administratorit ka edhe të mirën e vet, sepse është edhe për sheshimin e problematikave që mund të kenë bashkëpronarët me njëri tjetrin. Por në këto raste është edhe edukimi, ndërgjegjësimi, sensibilizimi vetë qytetarëve për të mos shkaktuar dëme në pronën e bashkëpronarëve të tjerë në komunitetin ku ne jetojmë. Zotëria i pas ka bërë kërkesë ankesat, por deri në këto momente nuk pas ka marrë zgjidhje. Do të dëshiroj që të bënte
nuk e di, nëse ishte përgjigjur administratori? Administratori ishte përgjigjur, ndërkohë ishte interesuar, megjithatë nuk ka marrë një akses nga banori tjetër i cili i ka bërë këtë dëm kësaj zonje dhe është përgjigjur, nuk jam aty, do të jemi në tjetër moment. Kam mos dakorsi, me sa duket qytetari tjetër, banori pallatit nuk është se ka ardhur në ndim. Që është shënuar e barta midis, ligji përcakton që në momentin që ti shkakton një dëmtim, bashkëpronarit duhet patjetër ta dëmshpërblesh ose ti rregullosh në mënyrën tënde, të gjesh mënyrën tënde ti rregullosh problemin e shkaktuar. E kuptua. Mirë, megjithatë uroj që zotria të rregulloj dëmin e kryer zonjës, shpresoj që të kenë bashkëpunim me zonjën dhe me administratorin, megjithatë ne do ta kemi të mbajtur këtë problematik, do interesohemi edhe me administratorin e këtij pallati për të parë çështjen nga afër, dhe pse jo shpresojmë të vim në ndihmë kësaj zonje. Përshëndes zonjën, ndërkohë kaloj tek një tjetër telefonat, tek një tjetër pyetje për sa i përket administratorëve, të nderuar teleshikues, të gjithë të cilët jeni duke na ndjekur në këto momente, keni një pyetje, një paqartësi për sa i përket administratorit të pallatit tuaj, jeni të mirëpritur në studion tonë. Përshëndetje. Përshëndetje. A zonjë, mirë se erdhët në studio? Alo. Zonjë, jeni në studio, drejt për së drejti në Report Televizion? Po. Cila është? Besa të bëj një pyetje. Cila është ajo? Ne jemi 2 pensionista. Edhe rrim në shtëpi. Po. Tani pagesa është 10.000 lekë për t'i dhënë administratorit. Po. Por unë dëgjova një ditë zoti Velia që sa pensionistët do paguajnë 70%. Që këto invalidët, se ka burin invalid, do paguajnë 70% ati 10.000 lekë. E kuptuam. Mirë, do marrim një përgjigje në këto momente nga ftuara jonë në studio, le ta shohim. E falenderoj për pyetjen. Duhet ta sqaroja që në momentin që ligji është zbatuar, gjithë bashkëpunëtarët që kanë zgjedhur të jetojnë në një komunitet, duhet patjetër të përgjigjen detyrimeve siç kemi dhe kërkesat për drejtat tona. Në momentin që ligji është përcaktuar dhe tarifa është vendosur në kontratë, detyrimisht duhet paguar tarifa administrimit, por në rastin që ka dhe personat të cilët janë në nevojë, apo zonja siç kishte rastin e bashkëshortit invalid, bëhen përjashtime, por kjo ndodh në rastin kur kryesia bashkë me asamblen krijon një mbledhje dhe japin mundësinë që zonja, familja e zonjës të paguajë më pak. E kuptuam. Megjithatë, zonja duhet të krijojë një dakordsi me kryesinë e pallatit në mënyrë të tillë që të merret parasysh ti bëhet kjo ulja e tarifës. Mirë, zonjë, duhet veproni kështu, siç ju zonjë e ftuara ime në studio, zonjush Blerta Nure. Përshëndes, ndërkohë hidhem tek një tjetër telefonat në këtë momente, tek një tjetër pyetje për sa i përket administratorëve. Përshëndetje telefonata. Alo, përshëndetje zemër. Zonjë, mirë se erdhët në studio me këtë zë kaq të ëmbël. Ju më telefononi nga cila njësi e Tiranës? Po marrë këtë nga bloku Vasil Shanto. Kënaqësi do të kem në studio. Pyetja juaj cila është? Do t'i bëj asaj Blertës që është aq e mirë, do t'i bëj një pyetje. Po. Nuk e di se ka zhurë më telefoni, po nuk ka problem. Po, mund ta bëj një pyetje sepse në studio dëgjojeni shumë mirë dhe më pas merrni përgjigjen nga e ftuara. Po. Mirë s'keqe. I bëj asaj Blertës që është aq e mirë. Unë banoj jam plakë, jam gjyqja e saja. Banoj në katin e dytë, ke pallati 1, shkalla 2, gjitur me shkollët Vasil Shanto. Poshtë kam një lokal që ati janë bërë problematike ky lokali. Kam vajtur në polici, e falenderoj shumë policinë e shtetit, të cilën autit daullet ishte e pamundur që të flinim. As me pleqtë, as fëmijët, as gratë e shtatzane. Pasi lokali është në mes pallateve. Kështu që policia e shtetit në ndihmoj, me policinë bashkiake dhe me ligjin dashti, do ta pyes. A ka ligj që këta të sjellin ndërtesën atë shtesën e pallatit me hekure me gjëra deri ke dritarja? Unë jetoj vetë dhe në qëse Blerta, se pas ka dhe emrin e mbesës time dhe dua shumë, kështu që a mund ta ler gjyshten ajo 75-80 vjet tu duke bërë këtë paratën gati 2 metro dhe
të gjerë dhe të gjatë 20 metro, ngjitur me dritaren time. E kuptuam. Të cilat hekurat janë ulur në murin tim. E kuptuam, zonjë, ishte shumë e qartë, me sa duket në pranë banesës së zonjës, pas ka një shtim ndërtese dhe i pas ka arritur deri tek dritarja. Si çfarë masa shmerë në këtë raste, zonjë Shnure, nëse keni prekur këtë raste, dhe si duhet zonja të veproj? Atëherë, në fakt nuk është në kompetencat e mia, sepse është hapësira e jashtme e përbashkët. Në momentin që zonja ka këtë problem, mund t'i drejtohet instancave përkatëse. Po? Dhe ndihmoj me shumë kënaqësi. Megjithatë zonja duhet të drejtohet në një zyrë tjetër. Një zyrë tjetër. Sepse bashkëpronësia nuk ka një përgjigje zyrtare se si mund të zgjidhet ky rast. Na e kuptoj. Zonjë, unë të përshëndes, falenderoj që u bëre pjesë e emisionit tonë. Megjithatë unë do dash hapësirën e duhur televizive për ta shprehur shqetësimin tuaj, shpresoj që instancat përkatëse të kenë dëgjuar rastin tuaj dhe pse jo të marrin masat e duhura që t'ju vinë në ndihmë. Kaloj tek një tjetër telefonat, tek një tjetër pyetje për sa i përket administratorëve. Përshëndetje telefonata. Përshëndetje zëma. Mirë se erdhët në studio. Po, dëgjoni. Po, jam në zonë këtu. Nuk të dëgjoj pas në shpirti. Më dëgjon nëpërmjet telefonit dhe ulim zërin e televizorit. Po, të falenderoj. Telefoni po të dëgjoj. Kënaqësi. Pyetja juaj cila ishte? Doja të bëja një pyetje për këto kazan, depozitat që vënë sipër taratës. Po. Depozitat e ujë që vënë sipër taratës, jam i zonjë në katin e 5, dhe kam shumë probleme, gjithmonë më rrjedh tarata, çdo vit izoloj taratën. Jam të këto palatet e vjetra Buzë Rrugës. Ju keni një administrator të pallatit tuaj, zonja? Jo, nuk kemi, jam palatet e vjetra. Të pallatet e vjetra. Do e konsultoj në studio, në këtë moment të marrë një përgjigje nga e ftuara në studio. Atëherë si shihet taracat janë hapësirë përbashkët, që realisht të gjithë kemi nevojë për depozitat e ujit. Janë të domosdoshme nga njëra anë, por megjithatë çfarë masa shmerren në të tilla raste, Blerta? Atëherë për rregullimin e taracës, në momentin që ne duhet kemi ujin 24 orë, por është duke punuar dhe për këtë pjesë, duhet përdorim depozitat, është e pashmangshme për momentin. Por për pjesën e rregullimit të taracës, dihet që të gjithë bashkëpronarët e pallatit duhet kontribuojnë në rregullimin e saj. Pastaj zonjës do të këshilloja nëse do të kishin dhe ata një administrator të certifikuar nga Bashkia e Tiranës, pse jo mos të aplikonin për fondin e komunitetit. Megjithatë procedurat e para janë të zgjedhin një administrator në pallatin e tyre. Duhet patjetër që të bëjnë mbledhjen. Të bëjnë mbledhjen, të zgjedhin kryesinë. Asambles bën propozimin për krijimin e një kryesie dhe kjo kryesi ka të drejtën e propozimit të një administratori. Më pas administratori vazhdon me procedurat e tjera. Dhe një tjetër mundësi mendoj që është kjo, të gjithë banorët e pallatit të marrin masa, sepse të gjithë shërbejnë depozitat e ujit shërbejnë për të gjithë banorët e pallatit. Të marrin masa sepse fakti që zonja jeton në katin e 5 është e penalizuar dhe vetëm ajo e ndjen këtë vështirësinë që i rrjedh ujin, sidomos në pallatet e vjetër. Është problem. Është problem. Mador ky. Megjithatë shpresoj që të merren masat e duhura. Shpresoj që dhe banorët e pallatit të sensibilizohen, të mendojnë që është një shërbim që merret nga të gjithë pallati dhe të lehtësojnë punën edhe vështirësitë që ka zonja në shtëpinë e saj nga rrjedhjet e ujit që i krijohen. Të përshëndes zonjë. Kaloj tek një tjetër telefonat në këtë moment, tek një tjetër pyetje për sa i përket administratorëve të pallateve të Tiranës. Përshëndetje më njëherë me telefonuesin. Përshëndetje. Përshëndetje zotri, mirë se erdhët në studio. Zotri, jeni drejt për së drejti në këndin e Ekspertit, në Report Televizion. Kam kënaqësinë të bashkëbisedoj me ju në këtë moment dhe ju më telefononi nga cila njësi e Tiranës? Si them unë, kam një shumë. Po zonjë, mund na e thoni ju. Po. Ndërkohë që zonja dhe zotria të vendosin se kush do të bëj pyetje. Zonjë. Alo. Mirë se erdhët në studio. Alo. Përshëndetje. Përshëndetje. Jeni në këndin e Ekspertit, drejt për së drejti në Report Televizion? Dëgjoj, unë kam një shtëpi. Po. Tek Fesku. Po. Po. Cila është pyetja juaj, zonjë? Cili është problemi juaj? Pyetja ime është se du të bëj një mbyllje balkoni. Po. Dhe cilat janë procedurat që ju duhet kryeni?
Përshëndesim zonjën, ka rënë linja në këtë momente. Po, do në të bëndje një shtes, me gjitha të pyetja, besoj që isha, keni një administrator? Apo jo? E shpjegojmë së bashku. Zonja kishte problem që do në të bëndje një shtesën e balkonit. Dhe mendoj që një pyetje për zonjë mund t'isha, keni një administrator në mënyrë të tillë që mund të bëj kërkesën. Nëse zonjas I lejohet apo jo për ta bërë atë shtesë, duke parë edhe situatën e balkonit. Sigurisht, nëse ajo do të ndërhyjë të bëj shtesën në apartamentin e saj, duhet patjetër që të marrë edhe lejen dhe aprovimin e gjithë bashkëpunëtarëve tjerë. E kuptoj. Nuk mund të bëjë vetëm. Megjithatë, zonjë, në rast se keni një administrator të pallatit tuaj, mund ta konsultoni me administratorin në mënyrë të tillë që ai t'ju japi një zgjidhje, mënyrën se si duhet të procedoni. Përshëndes. Po. Kaloj tek një tjetër telefonat në këtë momente, tek një tjetër pyetje. Përshëndetje telefonata. Përshëndetje. Zotri, mirë se erdhët në studio. Unë vetëm një pyetje doja të bëja. Patjetër, cila është ajo? Për zotin e kam, domethënë vetëm 2 sekonda po dua vetëm. Atë gocën domethënë që keni marrë pyetje. Zotri, cila s'ka lidhje me atë gocën. Jo, nëse nuk ka pyetje për bashkëpronësinë, nuk ju them do të përgjigje. Nëse keni një pyetje për administratorin e pallatit tuaj, jeni mirëpritur, cila është pyetja në mënyrë të tillë të merrni përgjigjen tuaj. E kam ble shtëpinë kat 5. Po. Edhe pikon në shtëpi tani. Po vetë kot, s'ka lidhje për zotin. E kuptoj. Po, shpreheni shqetësimin tuaj. Atë shqetësimi është. Po. Që gjithkush I ka mendet me po, a kupton? Nuk fajsoj që s'ka një zyrtare ose një punojse. Po. Që e keni ballë për ballë. Se një qytetar I thjesht. Po. E kam shtëpinë kat 5, po. Pallati I vjetër. E kur vjen puna goca detyrë është një moshë e re. Apo do të është moshë e re jote, ka që pale. Ajo ta kishte bën kat 4. Po. Shtëpinë. Edhe më ti kishte pikur shtëpia. Ju tani po jep një mendimin për telefonuesin që ishte pak më përpara, apo keni të rast të ngjashëm? Po më ndihmoni gjithë në këto momente, po jep të njëjtin sqarim pse duhet kishte bler shtëpi. Po tani zgjedhja gjithë secilit se ku e blen shtëpinë dhe në çka të blen shtëpinë. Po fakti që ne për shembull jetojmë në katin e 4 dhe përdorim dhe ne depozitën e ujit, zotri, mendoj që nuk të kam në linjë sepse do ta bëja këtë pyetje. Mendoj që do ishim ne në rastin e zonjës që do ngrenim këtë shqetësim, sepse pikon çatia dhe në rast se pikon çatia krijon shumë probleme në shtëpi dhe për pak kohë mund të bëhet dhe shtëpia e pabanueshme. Kështu që të gjithë ne së bashku duhet të japim një kontribut në mënyrë të tillë që të marrim dhe shërbimin e pompave, të depozitave të ujit, por ama edhe zonja, zotria të cilët jetojnë në këto kate të larta, në katet e fundit, të mos dëmtohen. Të mendojmë edhe për komshinët edhe për banorët që jetojnë në këtë pallat. Ju përshëndes, shpresoj që të sensibilizoheni dhe të ndihmoni njëri tjetrin. Përshëndes telefonatën e radhës në këto momente. Përshëndetje. Përshëndetje. Zotri, mirë se erdhët në studio. Unë dua të flas këtu në Izberishti tek pallati 3 dëshmorët. Cila është pyetja juaj për administratorin e pallatit tuaj, zotri? Unë dua të flas për ujit. Puna ka në po... Në rast se ka lidhje me administratorin, zotri, me administratorin e pallatit tuaj, ne mund të japim një përgjigje konkrete. Në rast se ka lidhje me UKT-n, nuk kemi një përgjigje konkrete sepse ftuara ime në studio është zonjush Blerta Nure, e cila është specialiste në Bashkinë e Tiranës për sa i përket bashkëpronësisë, që të thotë mund të jap përgjigje për të gjitha pyetjet që keni për administratorin e pallatit tuaj. Kaloj tek një tjetër telefonat në këtë moment, tek një tjetër pyetje për administratorët. Përshëndetje telefonata. Përshëndetje. E kam telefonatën në studio. Po, përshëndetje. Mirë se erdhët në studio. E kam të pamundur të dëgjoj telefonatën në studio, ju lutem mbajini mirë telefonin në mënyrë të tillë të kemi një komunikim të qartë. Unë të përshëndes dhe të ftoj të na ritelefonosh, sërish zotrit, gjithë ata të cilët kanë një pyetje për bashkëpronësinë, për administratorin e pallatit të tyre, mund ta telefonojnë në numrin I cili është afishuar poshtë ekranit ton. Për momentin do kalojmë në pak minuta publicitet dhe do rikthehemi sërish së bashku.
Mirëkthyer sërish në studion e Këndit e Ekspertit. Mirë presim telefonatat në numrin tonë të telefonit, i cili është afishuar poshtë ekranit tonë, i cili është 044 400 100 për të gjithë ata të cilët kanë një pyetje, një paqartësi përsa i përket administratorit të pallatit të tyre. Në këtë moment dua të përshëndes pak sepse ditën e djeshme kam takuar disa zonja në një qendër spitalore. Edhe i kam takuar rastësisht dhe ato më shprehën shumë shqetësime, pyesin për pallatet, përsa i përket si mund të marrin hipotekën e shtëpisë së tyre. Jam e sigurt që në këtë moment janë duke më ndjekur, i përshëndes ishin teleshikuesit të rregullta dhe më kanë bërë qindra pyetje. Dhe një ndër pyetjet që mua më pyetën ishin sepse si mund ta marrin hipotekën e hyrjes së tyre. Ndërkohë që edhe ndërtuesi ishte në konflikt me pronarin e pallatit, megjithatë unë i kthem një përgjigje sepse kam mësuar dhe unë nga bashkëpronësia dhe nga rubrika që bëj në Këndin e Ekspertit, edhe përsa i përket hipotekave dhe ta luiznit, dhe i thash që është konflikti që duhet të zgjidhet në gjyq nëpërmjet ndërtuesit dhe pronarit të pallatit. Kështu që unë i përshëndes, ndërkohë mirëpres pyetjen tjetër përsa i përket administratorëve të Tiranës. Përshëndetje telefonata. Përshëndetje. Mirë se erdhët në studio. Hello, si jeni? Hello. Kënaqësi ju kem në studio, ju më telefononi nga cila njësi e Tiranës? Hello. Zotri, jeni në studio? Po, jam në Bajdush, po jam isha që në tuisa atje, ka në faka ta, tuisa prapë mas Do të jemi në ditën e hënë së bashku zotri, sepse sot po flasim përsa i përket administratorëve të pallateve, dhe nëse keni një pyetje për administratorit, ju ndërkohë nuk e keni, sepse keni një pyetje për Aluizin, ju më pres ditën e hënë në orën 15:30 minuta në rubrikën e pronës të Aluiznit. Të përshëndes zotrin, ndërkohë më pres një tjetër telefonat, një tjetër pyetje përsa i përket bashkëpronësisë për administratorët. Përshëndetje. Përshëndetje, desha... Po. Jam në pallatet tu të fresku, desha të bëj një pyetje, apo sa fat vetëm për depozitat e ujit. Cila është ajo? Nuk është problemi administratorit, sepse administratori e ka bërë atë, po puna është nuk ka në një grup më të specializuar për të pastrimin e këtyre depozitave të ujit që vinë me pompë lartë. Faleminderit për pyetjen. Nuk e kuptova. Po flisë për depozitat, pa ka një grup më të specifikuar që merret me depozitat e ujit për t'i pastruar. Tani, unë do t'a shtroja këtë pyetje dhe thoja që besoj që janë kompetenca të administratorit të pallatit. E sqarojmë së bashku dhe për qytetarët atëherë në momentin që objekti ka një administrator, një person fizik ose një shoqëri administrimi, në rastin konkret janë ata të cilët zgjedhin se me kë do të bashkëveprojnë apo do t'i zgjedhin ata vetë se kush do të merret me pastrimin e depozitave. E kanë në dorë të marrin dikë të specializuar që dita bëj mirë këtë punë, ose dikë amatori i cili pastron këto depozitat e ujit. Që është në dorë, ne? Nuk merren me amator, por persona që janë të specializuar për pastrimin e depozitave. Shumë e qartë. Se përderisa zotëria shtoi pyetje një më specializuar, prandaj u përdor ky termi. Mirë, e kanë në dorë vetë banorët. Po, sigurisht. Me administratorët e pallatit. Mirë, kaloj tek një tjetër pyetje në këtë moment, tek një telefonat tjetër. Përshëndetje. Po, përshëndetje. Zotri, mirë se erdhët në studio. Po, sa po duhet telefonin se për katin e 4. Po, për katin e 4 që të pikonte ujë. Po, po të të shtëpi. Kurse edhe po, të fare se po zoni me mbështet këtë botë. Po. Në qoftë të beson sot, unë nuk e një farësera parë që për shkojnë televizion, po si është pallati, për ndërdu pallati, do të ka që falë, shparë përshë di ka ju të bëftë të të. Zotri, kam një pyetje për ju në këto momente dhe lutem dëgjoni pyetjen time, sepse dhe telefonata mezi dëgjohet në studio, kemi paqartësi në dëgjim në studio, megjithatë, zotri, keni një administrator të pallatit tuaj, dhe duhet të dija, keni komunikuar me këtë administrator të pallatit tuaj për këtë problem? Në shtëpinë time, jam zë shtëpje tjeta. Po administrator të pallatit keni? Po, keni, po, të shumë vajmë tësë, të shumë vajmë tësë. E shtë sejtë me bëhë prajtë o ty, se ke kështë të parë. Administratori
është për disa gjëra elementare, jo pse pikërisht spion nga tërë. Jo, dëgjon në këtë moment, jam dakord me këtë që thoni zotri, që ju në shtëpinë tuaj jeni zot, etj. Ama, arsyeja pse ka një administrator në çdo pallat sot, e sqarome në këtë moment e Blerta, pse duhet një administrator për pallatin dhe çfarë ndihme i ofrohet banorëve të pallatit. Atëherë, siç e thash te telefonata më parë, sigurisht funksioni i administratorit nuk është vetëm për të mbajtur problemet që mund të krijohen në pallat, por ai ka disa funksione të cilat i nënshkruan në kontratën që lidh midis kryesisë dhe administratorit lidh me kryesin e pallatit. Atëherë, përveç se administratori, në rastin kur është i certifikuar, i ndihmon për problemin që kanë për hapësirën e përbashkët, siç është në këtë rast Taraca, mund të ndihmoj me aplikimin e fondit komunitetit. Përveç saj, ai Fondi komunitetit, zotri, e dëgjojmë mirë në këtë momente për çfarë shërben fondi komunitetit që të përfitoni dhe ju, së bashku me administratorin e pallatit tuaj, sepse besoj që nuk keni mundësi për ta rregulluar i vetëm gjithë Taracën e pallatit tuaj, ndërkohë Bashkia e Tiranës ka një fond i cili quhet Fondi Komunitetit që është 50 plus 50%, që mendoj për zotrin do ishte shumë i vlefshëm. E sqarojmë se si mund ta përfitojë. Do ishte shumë i vlefshëm në rastin që zotria ka një administrator të certifikuar nga Bashkia e Tiranës dhe që ka depozituar kontratën e tij të nënshkruar nga kryesia dhe vetë ai, në këtë rast mund të aplikojë për fondin e komunitetit të specifikuar për pjesën e rregullimit të strukturimit të Taracës. Në momentin që bëhet vlerësimi nga inspektorët përkatës, përsa i përket situatës dhe aplosohen kërkesat? Po, në rast të plotësohen kërkesat, atëherë në këtë rast do të njoftohen nëse e kanë fituar fondin e komunitetit në mënyrë të tillë që të ketë ndërhyrje në pallatin e tyre. Duhet të shtoja diçka që administratori ka disa funksione, të cilat i kanë të nënshkruar në kontratë, përveç mirëmbajtjes që bën përmujore për ashensorin dhe gjendjet teknike periodike, është merret me mirëmbajtjen higjieno-sanitare për instalimin, për ndriçimin, për rregullimin e Taracës, mirëmbajtjen e ambienteve të përbashkëta, kështu që ka disa detyra të caktuara, të cilat janë shumë të rëndësishme për mirë funksionimin dhe mbarvajtjen në komunitet. Shumë e qartë, kalojmë tek një tjetër pyetje në këtë moment, tek një tjetër telefonat. Përshëndetje telefonata. Mirë se erdhët në studio, zotri. Emisionin. Kënaqësi të kemë në studio, faleminderit. Ju më telefononi nga cila njësi e Tiranës? Po, 5. Njësia numër 5. Apo 8? Desha të di administratoria i lagjes. Po? A ka të drejt që t'i japi gjithë sipërfaqe të rrethqar pallat me leje pa miratimin e banorëve? Të japi me leje për çfarë? Për shfrytëzim, sipërfaqe. Domethënë administratori i njësisë bashkiake numër 8 apo 5, të cila njësi ju jetoni, a ka të drejtë të japi leje për Do marrim një përgjigje në këtë moment nëse e kemi, po? Pallatit. Okej, mirë, të falenderoj për pyetjen. Konsultohemi në këtë momente me zonjush Nure. Jeni ndeshur në këtë pyetje, apo zotria duhet të drejtohet diku tjetër? Duhet të drejtohet diku tjetër, por gjithsesi për ankesën që zotria ka, mund të drejtohet zyrave të Bashkisë Tiranës, tek pritja me popullin, ndodhet mbrapa Bashkisë Tiranës. Mund të bëjë një kërkesë ankesë, sigurisht jo në mënyrë verbale, por një kërkesë të shkruar. Një shkrese e cila mbetet dhe përgjigja e kthyer nga Bashkia e Tiranës. Sigurisht do të marrë dhe shumë shpejt përgjigjen për këtë rast. Kalojmë tek telefonata e radhës. Përshëndetje. Përshëndetje, jam një zonjë nga Tirana. Po? Edhe banoj në lagjen 13, afër kopshtit zoologjik. Po. Cila është shpejtja jonë? juaj? Firma jonë ka falimentuar, pa një firmë e cila ka ndërtuar një kompleks pallatësh. Ka falimentuar në firmin në vitin 2010. Po. Edhe ka ngelur gjysmë pallati, gjithçka e kemi ndërtuar vetë brenda shtëpisë, mirë po ka ngelur shkalla, ashensori, dritat, uji. E kuptoj. Si veprohet në këtë rast?
Zonjë, falenderoj për pyetjen, por Okej, kjo nuk është kompetencat e mia, por po të sqaroj në momentin që ne kemi informacione si mund ta ndihmojmë zonjën. Në momentin që ju firmosni akt pronësinë tuaj, që bëheni pronar i shtëpisë tuaj, duhet ta lexoni mirë dhe duhet patjetër që të pasqyrohen se çfarë përfshihet si ashensori, shkallët, sepse ka shumë persona ndërtues që kanë falimentuar dhe i kanë lënë në mënyrë të mjerueshme godinat, objektet, por që ky nuk është faji administratorit, sepse në disa raste i vendoset faji administratorit sepse nuk ka vendosur ashensorin, por ai nuk mund ta bëjë këtë gjë duke nxjerr pagesën nga xhepi i tij. Në këtë rast, do të sensibilizohemi të gjithë bashkëpunëtarët e objektit dhe do të bëjmë më të mirën për pallatin e tyre. Shumë e qartë ishit, ndërkohë kalojmë tek një tjetër pyetje në këtë moment. Përshëndetje. Alo, përshëndetje. Zotëri, mirë se erdhët në studio. Urime për emisioni radhë. Faleminderit. Jam administratori aty. Person që mund telefon se pikon te kati 5. Knajsi do të kem në studio, edhe shumë mirë që do kam në studio. Kam një administrator në studio, është administratori ati pallati që zotëria u ankua për katin e 5. Po, fjala për ty në këtë momente. Mund dhe na ilustrosh pak? Po. Unë atë problemin e kisha rregulluar të drejtën, e kisha me kartona, me plazmas, me ketër, se kuptoj se brap pikon edhe këto raste kur vetëm administratori si çfarë më bëj. Do më thënë, ju po thoni që keni ndërhyrë përsa i përket këtij shqetësimi që zotëria përsolli në studio dhe unë të falenderoj nga zemra që u bëre pjesë e emisionit dhe more iniciativën për të telefonuar dhe për t'i kthyer një përgjigje. Tani, ju po kërkoni mënyrën se si mund të veproni më tej si administrator i këtij pallati, meqense pas ka filluar duke pikuar sërish. Është larguar telefonatat, kërkoj të ritelefonosh, të na sqarosh për më tepër. Atëherë unë do e falenderoj administratorin që të paktën ka dhënë kontributin e tij, sepse është edhe detyrë e tij që të kontribuojë për pallatin dhe mirë funksionimin e objektit. Dhe besoj është informuar dhe për fondin e komunitetit. Nëse do të bien në dakordsi gjithë bashkëpunëtarët, atëherë pse jo mund të aplikojnë për fondin e komunitetit për të mos pasur më probleme me rrjedhjen e taracës. Shumë e qartë. Besoj që e keni marrë përgjigje në këtë momente, e kam administratorin i cili më telefonoi, e falenderoj nga zemra. Kjo do thotë që bashkia po bën një punë të mirë dhe falenderoj të gjithë ata administratorë të cilët na ndjekin gjithmonë duke dëgjuar shqetësimet e telefonuesve të cilët përcillen në këndin e ekspertit, por jo vetëm. Edhe drejtorinë e bashkëpronësisë, si gjithmonë në bashkëpunim me këndin e ekspertit, i vjen në ndihmë të gjithë banorëve të pallateve duke ndjekur hap pas hapi punën të cilët administratorët e pallateve bëjnë në këtë ren. Ndërkohë, djem dhe vajzat e task force të Bashkisë së Tiranës janë të gjithë kohës në terren duke i ndjekur këtë raste. Kështu që faleminderit për bashkëpunimin, kaloj tek telefonata e radhës në këtë momente. Përshëndetje. Alo. Përshëndetje zotëri dhe mirë se erdhët në studio. Përshëndetje. Kënaqësi ju kem, ju më telefononi nga cila njësi e Tiranës? Alo. Ju dëgjoj zotëri, cila është shpëtja juaj? Po. Jam i banor tuk e pallatit Çabej. Po. Kemi problem sepse kemi një administrator që është administrator i bashkisë nuk është, por vetëm se ka bërë vetëm administrator dhe mbledh lekët tona. Po. Dhe por tarasë nuk do angash muhabetin sepse unë ngejt punë e tarasës se si rregullohet. Që nga pikoj shi u branda dhe nuk vë njëri do. Po. Tjetra është për shkallët. I gjem plerat çdo mëngjes dhe për klepat e shkallëve, që i bajnë, do me thënë, kur të zbresin poshtë, që i hedhin në vëndë plerave. Më duket shumë e padrejt kjo, sepse vinja shkallët. Është shumë e padrejt, zotëri, dhe duhet të bëjmë një kërkesë në këtë momente për të gjitha ata të cilët janë duke na ndjekur, të mos të bëjmë të lloj gjestesh të shumtuara. Le t'i hedhim plerat aty ku e kanë vendin. Në vendin e duhur, kosha kemi, janë të pozicionuar diku në për rrugë afër pallateve ku banojnë banorët dhe qytetarët dhe të mos të ndosim ambientin aq më tepër aty ku jetojmë, sepse edhe në rast si lidhet kë shkalla e komshiut është ndotje për ambientin ku ju banoni.
Kështu që unë zotrit falenderoj për shqetësimet që përsodhët në studio, shpresoj ky administratori i pallatit tuaj të jetë duke na ndjekur në këto momente, përderisa ju keni marrë iniciativën të mblidhni legët e këtij pallatit për të shërbyer, ju lutem përcjellni edhe këtë shqetësim, përcjellni këtë sensibilizim në mënyrë të tillë që të gjithë banorët e pallatit tuaj mos të bëjnë këtë lloj gjesti, të lënë plerat në vendin jo të duhur tek komshiu, tek shkalla apo dhe poshtë pallatit, por ta hidhni në vendin e duhur. Fundja, le të merrni një kosh, blini një kosh dhe mund ta lini tek pallati, poshtë pallatit dhe mund të hidhni plerat. Pasqyrisht, do t'i kërkoja edhe zotrisë që bën rolin e administratorit, që të vazhdoj procedurat që duhen për të certifikuar në Bashkinë e Tiranës. Sepse duke u zbatuar ligji 10112, nuk do të ketë më administratorë që janë të veçpahur, dhe mund të jenë abuziv me tarifën e administrimit, por duhen patjetër të certifikohen nga Bashkia e Tiranës. Dhe i bëj thirrje që ai të vazhdojë procedurat në mënyrë të rregullt që dhe të bëhet mirë funksionimi siç duhet. Përshëndetje, telefonata e radhës. Alo. Përshëndetje. Jo, jeni. Po zotëri, mirë se erdhët në studio. Mirë. Kënaqësi të të kemë në studio, ju nga cila njësi e Tiranës më telefononi dhe cila është pyetja juaj për administratorin e pallatit tuaj? Këtu nga qendra këtu nga Kineo Vajzani. Po, cila është pyetja juaj? Unë them se ajo zonja aty do të sqarojmë një gjë që është mendoj unë e rëndësishme. Cila është ajo? Që ngatrohet koncepti ai ligjor i bashkëpronarit me krye familjarit. Akoma vazhdohet me krye familjar. Po. Është tjetër gjë bashkëpronar, që në një familje mund të jenë disa bashkëpronar, që duhet secili ka të drejtën e votës. Në një familje mund të jenë shumë bashkëpronar? Krye familjari nuk është në një vlerë tashmë ligjore. Po, në një familje mund të jenë të paktën 2, burrë e grua. Po. Që mund t'jenë bashkëpronar? Bashkëpronar. Por që besoj që... Nuk ekziston koncepti familjar. Bashkëpronar. Dakor, në këtë lloj termi dhe mund të keni të drejtë. Megjithatë, besoj që vendimi mund të jetë unanim për sa i përket pallatit dhe mjedisit ku ju jetoni zotëri, për vendimet që merren për shërbimet që duhet të ketë pallati apo jo. Jemi korrekt deri këtu apo? Se thash unë. Sepse kur merren vendimet, merë pjesë i numëri kufizuar krye familjarësh. Për shembull, në një shkallë 10 veta. Jo, atë janë 20 veta. Dhe shumica është 11. Më kupton? Kjo është çështje ligjore, nuk është çështje formale, jo kështu. E kuptoj, po, shumë sakt. Po. Edhe ne na ka ardhur tani nga ato shoqëri, nga ato firma, na ka ardhur një administrator. Na thoni pak për pallatin tuaj, se jam shumë kurioze se ju që ngeni shumë informuar. A keni një administrator dhe ai keni zbatuar të gjitha këto që po thoni? Po, pas ka një shoqëri administrimi. Ju keni një shoqëri administrimi, po thoni? Te Kineva Partizani ka ardhur një firmë tani. Po. Firma administrimi për pallatin tuaj, zotri. Edhe unë pyetjen e kam kështu. Po, pyetja. Merret ajo kuota. Merret kuota. Modeste është. Po. Modeste. Po, zotri, idhemi tek pyetja, po. Ka një kriter, sa pjesë, sa përqind e kësaj kuote, shkon për pagat e pasuesës dhe të administratorit, dhe sa përqind çdo muaj, mbahet me mjanë për punët që mund të bëhen. Për gjërat shtesë mund të ndodhin. Shumë i saktë në pyetjet që ju shtronit në studio, në këtë moment ne do të marrim një përgjigje nga e ftuara jonë. Falenderoj shumë për telefonatën. Po. Okej, falenderoj zotrin për telefonatën. Në momentin që administratori është i përzgjedhur apo shoqëria e administrimit që operon në objektin e zotrisë, është i detyruar të ketë këndin e informacionit ku do të bëj paraqitjen e gjithë bashkëpronarëve, se zotëria kishte më tepër se 2 bashkëpronarë, nësa kuptova, duhet patjetër që të bëj pasqyrimin e mbledhjes së tarifës së administrimit, kush persona paguan dhe sigurisht e personat që nuk bëjnë pjesën e pagesës. Duhet të ketë një transparencë të plotë për shërbimet që i ofron çdo muaj. Mund të japi një mandat
për pagesat që ai ka bërë për ndriçimin, për pastruesen, dhe tarifa e administrimit është një tarifë që vendoset bashkarisht midis asambles. Në momentin që krijohet një mbledhje për përzgjedhjen e kryesisë, këtu diskutohet dhe përcaktimi i tarifës. Kështu që janë ata vetë që e përcaktojnë këtë tarifë. Unë të falenderoj shumë që ishte së bashku me mua në studio. Gjithashtu dhe unë të. Të nderuar teleshikues, ishte zonjush Blerta Nure, specialiste pranë në Bashkisë së Tiranës në bashkëpronësi. Ju falenderoj shumë për vëmendjen tuaj, falenderoj Shamrën Kohë e cila mëson veshin time. Takimi unë i radhës do të jetë ditën e premte në orën 15:30 me ekspertin më të mirë të pensioneve, zotin Fadil Kepi. Deri atëherë, bashkë mirupafshim.